Kuptohet, periudha e pas lindjes është realisht një rrugtim në farë forme, sidomos për ato nana që bën për herë të parë, pra e marrin titullin nana, dhe është një rrugtim i ri që realisht ka më ndryshuar shumë sfera të jetës. Qoftë nëse nisim prej asaj sfere sociale që për momentin ka një pezullim të gjithë mbashëm të aktiviteteve dhe pjesave tjera, qoftë nëse marrim në ato sferën e aspektit fizik, ku realisht pra gjendja shëndetësore, gjendja asaj fuqisë realisht trupore, fizike, është disi më lohatur, qoftë në aspektin e disa pritjeve që ka mund t'i ketë për rjedhojat e procesit realisht lindjes apo të personit të ri që po vjen këtje që është fryti. Një farë me gjitha këto se bashku bëjnë që nga njëherë me kalon një farë lej trazire ose një farë lej luhatje emocionale që mund të përfshihet edhe nga emocione të bukra, të këndshme, por edhe nga disa mendime dhe koncepte ose emocione që realisht lëkundin pak atë stabilitetin e deri tashëm që ne kemi pas. Fakti që ne kena me qëndru në një periull ku realisht aktiviteti jo në fizik është shumë më i ulët, aktiviteti jonë social është shumë më i ulët, por edhe gjendja jonë një farë forme shëndetësore është në pikpyetje, përbën një farë lloj elementi të depresivitetit, pra të asaj zymësisë, por realisht edhe pjesës atë tjera realisht që ne kemi prit, pra të tjerët si do reagojnë një farë forme, çfarë do jetë fëmija jonë, si do jetë shëndeti fëmijës tonë, çfarë do jetë ai koncepti që ne kemi pritur për veten si mëm, një farë forme që do bëhemi, çfarë do jenë ato aktivitetet edhe kujdesi që ne do bëjmë për fuqinë, por gjitha këto janë disi sikur të vëna në pikpyetje, sepse faza e hershme pas lindjes është e tillë, ku gjendja shëndetësore është kritike, dhe gjitha këto një farë forme përbëjnë që ne me u pri pakës më në depresivitet. Padyshim që këto konceptet realisht edhe të martesës edhe të prindërimit ose në këtë rast të mëmësisë kanë evolu dhe kanë ndryshu dhe ndoshta për gjeneratat e reja vën pa shumë konflikte ose kontradikta të koncepteve, pra nëse më përpara ka qenë shumë e zakonshme që realisht po të bëjmë nën, të kemi përkushtimin tërditën ndaj fëmijës tonë dhe të tjerët neve të na shqyqojnë me në atë pjesën që jemi në epiqendër, të përkrahemi nga të gjithë, nuk kemi obligime tjera, ndërsa tani gruaja ose femra një farfone bashkohoret, nëse mund të qojmë kështu, ka dhe obligime tjera, ka dhe përgjithsi tjera sociale ose të punës, dhe në atë periudhë realisht si kur i bie gjitha këto përgjithsi të shmangët nga tu, pra ndaj është kogja ma problematike një farfone me në gju dhe me balafaqu, këtë farloj rrugtimi të ri në këtë kohë realisht moderne, ku përgjithsi dhe sfidat janë shumët shumëta, për prindin nën si grua, pra si femën, krahasim ndoshta me pjesëzat e mahershme të kohës, edhe pse pa desh me thonë që nonat e mahershme realisht nuk kanë pas obligime dhe vështirësi në rritjen edhe kujdesin për fëmijët e tyre. Është shumë e domosdoshme që të shtohet vëmendja dhe përkushtimi e kujdesi emocionale e psikologjik fillimisht brenda familjes, sidomos partnerin këtë rast bashkëshorti me vëmendjen edhe kujdesin e tij ka me luajtur një rol shumë të madh. Por po, pa dyshim që edhe psikologu është i domosdoshëm, pra vizitat, bisedat me ta, këshillet realisht për ato mendime kontradiktore të çuditshme, për ato thyrje pritjesh të mundshme që kanë mujtë me ndodhë. Dhe realisht ta pranojnë këtë periudhë, kjo është periudhë vjetësore, nuk është e çuditshme, janë të prirura shumica pra e nënave që realisht marrin këtë rrugtim me pas elementet të tila, të ke fundit periudhë pas lindjes, ajt dy javori i parë ose 4-5 javë të parë dhe janë të natyrshme, ne të jemi pakës më depresiv, si shkak i aty në ndryshimi hormonale dhe gjithë gjendjes tonë fizike, por edhe nëse vazhdojnë kjo periudhë tamam me u qujtë, tamam si kur gjendje depresive edhe një diagnozë pra depresive, jo vetëm si gjendje ose fazën natyrshme pas lindjes, është korrekte që ne me pranun këtë pjesë dhe me kërku mbështetjen tonë edhe profesionale edhe familjare.